qarku i ri. Ju keni rëndësi të veçantë. Vota juaj shpesh parashikon fituesin e zgjedhjeve presidenciale, thot Kamala Harris, kandidate demokrate për president. Ajo ju drejtua mbështetësve të saj disa javë pasi rivali republikan Donald Trump bajti tubimin e tij në këtë qytet. Nëse ajo fiton, nuk do të ishte një situatë këndshme për mua, por nuk shqetësohem shumë për këtë. Kemi punë për të bërë. Nuk mund ta lejojmë atë të fitoj. Good afternoon, Erie County Democratic Headquarters. Can I help you? Demokratët tradicionalisht mbizotrojnë në qytetin e Irit. Megjithatë, këtë herë ata nuk po marrin asgjë si të mirë qenë, duke nxitur pjesëmarrjen maksimale si në qytet ashtu edhe në qark, thot kryetari i degës lokale të demokratëve Sam Tallarico. We're past the persuasion point. Nuk kam më kohë për të bindur njerëzit se për këtë votojnë. Tani po punojmë që të nxisim mbështetësit tanë të rregullt të dalin për të votuar. Për këtë asgjë tjetër nuk funksionon më mirë se sa të shkosh derë më derë dhe të kontaktosh drejt për drejt me njerëzit, thot ai. Ndërkaq republikanët mbizotrojnë në zonat periferike. So when you hang on the door, they see that. Linda Pezzino udhëheq zyrën e ekipit të fushatës së ish presidentit Trump në qytetin Cory, në këtë qark. Ai thotë se ka kaluar net të tëra pa gjumë nga shqetësimi për fatin e kandidatit republikan në këto zgjedhje. Megjithatë, papritmas fillova të mendoj, ai po fiton, ai do të fitojë Pennsylvaninë, thotë zonja Pezzino. Qarku Erie ka një kohë të gjatë që përballet me vështirësi ekonomike pavarësisht se cila parti është në pushtet. Jo pak fabrika u mbyllën, vendet e punës u humbën dhe njerëzit u larguan prej aty. Megjithatë, një ringjallje ekonomike së fundmi po tërheq turistët për aktivitete të ndryshme, nga udhëtimet manie deri te shëtitjet në përvreshta për të provuar lloje të ndryshme vere. Mario Mazza menaxhon vreshtën e cila prej dy gjeneratash është pronë e familjes së tij. E thotë se gjuha ashpër që përdorin kandidatët nuk e ndihmon industrinë e tij, e cila mbështetet tek punëtorët e huaj që vinë si emigrant. Without labor, pa punëtor, bujqësia në këtë vend do të ngecë. Unë mendoj se të gjithë ata që janë përfshirë në industrinë e ushqimit e dinë dhe kuptojnë këtë, thot ai. Anybody in the food supply chain knows and realizes that. Një pjesë të popullsisë që qarku i ri e humbi është zëvendësuar nga ardhjet e shumta të portorikanëve dhe emigrantëve hispanik. Leida Rodriguez, pronari i restoranit La Cocina Coqui, thot se konsumatorët e saj duan një president që do t'i jap fund inflacionit. Kostoja ushqimit dhe qirat janë rritur. Votuesit po kërkojnë për një zgjidhje dhe kush i ndihmon ata, thot zonja Rodriguez. Kandidatja demokrate Harris duket se përfiton nga shtimi banorëve që janë regjistruar për të votuar dhe nga organizimi i demokratëve në këtë zonë. Megjithatë, profesori i historisë në Universitetin Gannon thot se ky vlerësim nuk qëndron më. Before Trump, you would look at this and go. Para futjes së Trumpit në politik, vlerësimi ishte se demokratët do të fitojnë pasi janë të organizuar. Ata kanë mbi 10 punonjës në një zonë që ka vetëm 200.000 banorë. Ky angazhim padyshim se do të shpaguhet, por ky vlerësim bie poshtë kur merret parasysh se rivali është Donald Trumpi, i cili ka ndryshuar rregullat e politikës amerikane, thot profesori Bloodworth. Has kind of changed the rules of American politics. Demokratët dhe republikanët pajtohen për një gjë. Ata janë të shqetësuar për fatin e këtyre zgjedhjeve që të dyja palët thonë se duhet të fitojnë patjetër.